Zoti Lushi, për shëndetje. Për shëndetje, Lino. Atër, Zoti Lushi, jeni njeri ndër 25 shqiptarët të cilët e keni nënshkruar kërkesën dhe keni ftuar liderët e shtetëror, por edhe të partive politike që t'jenë pjesëmarrës në një takim bashkëbisedim rreth 60 minutash, normalisht në mënyrë virtuale, dhe cili është qëllimi i gjithë kësaj kërkese, kësaj letre të cilën e keni dorëzuar në përmjet ambasadorës së Kosovës në SHBA, zonjën Vlora Qitaku. Qëllimi kryesor i kërkesës sonë është uniteti, por jo homogeniteti i liderve tonë. Ne kemi dërguar këtë kërkesë sërtarisht përmes ambasadës në Kosovë dhe jemi në procese si për të konfirmimit të përgjigjeve nga gjithë liderve tonë. Ne kemi menduar që këtë do tjetë vetëm një fillim, një bashkëpunimi më të afërt mes shqiptarve në Amerikë dhe Kosovës, për arsye se proceset nuk presin dhe është edhe një fillim i ri i vetë riorganizimit të shqiptarve, të forcës tonë, të përvojës tonë dhe të resurseve tona që i kemi këtu në Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Dhe Zoti Lushi, këtë gjë e kërkoni para dy shtatorit, do të thotë një takim, ky takim të zhvillohet para dy shtatorit, duke ditur rëndësinë e atij takimi që është planifikuar të mbahet në shtëpinë e bardhë. Ne kemi kërkuar këtë sesion informativ me liderët tonë për arsye se ne jemi në procesës sipër të piketimit të hapa o tashmë që do të bëjmë këtu në Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Për këtë arsye na nevojitet që të koordinohemi sa do pak me Shtetin e Kosovës dhe të jemi në gjendje që të arrijmë rezultatet sa më të larta, influencimin, lobimin dhe natyrisht edhe ndikimin që duhet ta kemi në Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Lushi, a mendoni se do të merret parasysh kjo kërkesë juaja? Kush e përbën konkretisht atë? Nuk po ju kërkoj emrat, sepse e kemi parë në letër, mirë po jeni se cili nga shqiptarët që merreni dhe veproni në Amerika, po jo? Përfaqësuesit e këtyre njerëzit që përbëjnë këtë grup prej 25 antarësh, nuk janë përfaqësuesit të komunitetit, për arsye se komuniteti është një grup njerëz mbi gjysmë milioni këtu, por ne jemi përfaqësues dhe njerëz që vijnë nga një spektër shumë i gjerë i komunitetit dhe jemi një farlloj këshilli nismëtar i riorganizimit të komunitetit. Ky organizim do të jetë i hapur për gjithë komunitetin. Do të jetë po ashtu i hapur edhe për bashkëpunimin me shoqatat e ndryshme të cilat tashmë ekzistojnë në komunitet. Mirë po, e marë parasysh situatën në cilën tash gjendet Kosova dhe marë parasysh nevojnë që gjithsesi ta mbyllim çështjen e shtetësisë së Kosovës, ka rëndësi që komuniteti të riorganizohet në baza strukturore të reja dhe efektive të cilat do të kenë ndikimin më të madh mundshëm në politikën dhe vendimmarrjen amerikane. Në këtë aspekt ka një këshill nismëtar i cili po punon për koordinimin e atyre potencialeve që i kemi në diasporë tashmë, por natyrisht që pastaj të bëjë një koordinim me liderët dhe me institucionet e shtetit tonë në Kosovë atje. Po, Zoti Lushi, është kreu i AK-s Ramush Haradin, ai i cili e ka mirëpritur këtë nismë të juajën dhe a pritni edhe nga liderët tjerë qoftë të pozitës apo të opozitës që t'jenë pjesëmarrës në këtë bashkëbisedim të cilin e keni ofruar që të mbahet të premten, të dielën ose të hënën si pas kohës lokale këtu në Kosovë? Po, natyrisht që presim përgjigje pozitive nga të gjithë, për arsye se në takim aty do të shtrohen pozicionet e secilit subjekt politik dhe të institucionet të Kosovës. Ky është një bashkëbisedim, ne nuk po imponojmë agjendën, ne po dëshirojmë që të informohemi dhe që të koordinojmë aktivitetet. Interesi i diasporës dhe i shqiptarëve amerikanëve është i vetëm është interesi i shtetit të Kosovës. Do të thotë, ne nuk kemi asnjë interes personal ose grupor në këtë çështje. Në fakt, ne gjithë do të angazhohemi në baza vullnetare dhe kjo është kushtuese për secilin që angazhohet në Kosovë. Ndërsa liderët tonë dhe përfaqësuesit e partive parlamentare paguhen që ta bëjnë këtë punë. Kështu që unë mendoj se do të ishte jo vetëm e pamençur, por edhe e papërgjegjshme nëse nuk përgjigjen pozitivisht. Mund t'ju njoftoj për arsye se tashmë ky lajm ka dalë në media,
Shumica e liderve e kanë miratuar mënyrë jo formale pjesëmarrjen, por ne do të presim për përgjigjen nga ambasada jonë në Washington DC, që të japë përgjigjen edhe zyrtare dhe mandej të kryen teknikalitetet tjera që janë të nevojshme për bisedimin që do të ndodhë në platformën Zoom. Nga kush keni marrë përgjigje tjetër për posë nga zoti Ramush Haradina, i cili publikisht në rrjetin social Facebook e ka shkruar, do thot, për këtë se e ka mirëpritur këtë takim? Ne kemi marrë përgjigje se... Ne kemi marrë përgjigje nga shumica, është një pakicë e cila nuk e ka konfirmuar, thash edhe njerë jo formalisht direkt pjesëmarrjen, por unë jam mëse i bindur se përgjigja dhe tjetë 100% për arsye se në bashkëbisedim me njëri tjetëri nuk humb askush, nuk, si thash edhe me herët, nuk e ka askush ndonjë qëllim që të imponoj ndonjë qëndrim, mirë po neve, si shqiptarë amerikanë këtu na nevojitet që të dim se cilë duhet jenë hapa të koordinuar me Kosovën që të jemi më efektiv, më eficient dhe që të rrisim mundësin që të veprojmë për të mirë në Kosovës. Zoti Lushi, kush konkretisht nuk ju është përgjigjur zyrtarisht ende? Nëse nuk dëshironi të përmend një emrat pak të në bëni të ditur nëse janë të pozitës apo të opozitës që ende s'kanë konfirmuar pjesëmarrje në bashkëbisedim? Jo, ne spektrin politik Kosovë konsiderojmë të barabartë, si pozita, si opozita kanë obligime dhe përgjegjësi shtetërore, presim bashkëpunim dhe natyrisht ka mospajtime dhe do të ketë mospajtime, mirë po edhe njëherë këtu është puna për një koordinim, për një bashkëbisedim i cili është vetëm fillimi i një procesi shumë më të madh, për arsye se duhet ju them diçka, lobi serb po punon shumë, po paguan shumë me miliona dollar, po angazhohet jashtëzakonisht shumë, kurse nuk e kanë të drejtën në anën e tyre. E ne e kemi të drejtën, ne e duhet, gjithë bota e din që agresori në Kosovë ka qenë Serbia, mirë po, nëse nuk ka angazhim në teatrin e politikës ndërkombëtare, gjërat nuk ndodhin vetë vetiu. Prandaj ka ardhur koha që të bashkërendisim aktivitetet dhe veprimet dhe platformën. E në ato mosfajtime që i kemi, gjejmë mënyrën si mund të veprojmë, ashtu që të arrijmë rezultatin maksimal për Kosovën. Zoti Lushi, ju faleminderit shumë për këto detaje që na dhatë në lidhje me kërkesën që keni bërë, me cilin ju keni drejtuar, do thotë, drejtuesve të shtetit për një bashkëbisedim 60 minutësh të pramtën, të dielën dhe të hënën. Unë jam i bindur që do të jemi të gjithë bashkë dhe do të vinë deri te një përfundim i cili do të jetë i mirë për gjithë. Ju falenderoj edhe njëherë për kontributin që dhatë për Infomagazin.